Përshëndetje miqtemi, mirë erdhë në kanalin ton Funky's Collection .com. Sot të mësojmë ngjyrat me këtë xhelatine. Qëndroni me ne dhe mos ndryshoni kanalin, shikim të këndshëm. E gjelbër, e kaltër. Le të mësojmë ngjyrat së bashku. Ura!
Tepër vgëllushe gjithçka që përgatitem për ju sot. Faleminderit që shikua videon ton. Mësoni të regjistoni në funkiscollection.com për më shumë video të tjera me xhelatin.